Shkolla e mesme teknike ekonomike i Sufgjata në Korçë ka qenë së fundmi në qytetin e Lezhës për të këmbyer eksperiencat në mësimdhënie me shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka. Projekti i prezantuar ka qenë Mësojmë nga njëri tjetri, i fokusuar në promovimin e disa sektorve si pjesë e një gujte turistike për zonën e Korçës. Ne tani jemi në vazhdim të një projekti që e kemi filluar që vitin e kaluar, Mësojmë nga njëri tjetri 2 e kemi quajtur si vjet, sepse vjet kemi që në shkollën profesionale të Beratit, ku kemi shkëmbyer eksperienca midis nxënësve, mësuesve edhe drejtorisë të shkollave. Edhe si vjet kemi menduar që këtë projekt ta shtrim në shkollën e Lezhës, profesionale përsëri, sepse kemi shumë gjëra të përbashkëta edhe shumë gjëra për të mësuar nga njëri tjetri. Si të marrin njërit për gjithë gjeografinë e Shqipërisë komplet dhe e shikojnë atë nga gjitha aspektet dhe fizike dhe ekonomike dhe gjeografike, ne mundohemi të ndërsurim dhe me gjeografinë turistike, sepse është një lëndë që bëhet këtu dhe me trashëgiminë kulturore dhe historike. Duke i përmbledhur të treja këto lëndë, ne u munduam të ndërthurim i distyre dhe të bëjmë pikërisht prezantimin e Korçës turistike. U munduam që të marrim brenda këtij projekti gjithçka që ka Korça. Për nxënësit ishte kënaqësi që veç këmbimit e eksperiencave me moshatarët e tyre, patën mundësi të vizitonin dhe disa monumente kulture e të njiheshin me historikun e tyre. Në Lezhë mësuam shumë gjëra, domethënë pamë se si ishte ndërtuar shkolla, çfarë ambiente kishte, si zhvilloi atje mësimi, çfarë kushte kishte. Vizitonim disa pika ku ishin si më kryesore, pamë dhe disa restorante të cilat ishin më tepër në pjesën tonë, domethënë më fushën e agroturizmit, të cilat neve na ndihmojnë më së shumti që dhe ne kemi një ide në të ardhmen nëse tonë të krijojmë një biznes. Roma ishte një eksperiencë e bukur, ishte e parë që vajta në Kruj, Shkodër, Lezhë. Do të thënë kishte shumë vende turistike të bukura si qytet Kalaja e Rozafës që vajtën, edhe Kalaja e Gjergj Kastriotit, edhe ta nishtë një vend shumë dryqë nga ne. Në ndimoj shumë se shikojmë sa zhvillin kanë ata, si zhvillohet mësimi, qëfar projekte është se gjera është bëjnë ata, njësoj mund të bëjmë dhe nëzja të në dhe marim eksperienca nga një e tjetër. Nxënësit e shkollës së mesme teknike ekonomike i Sufgjata u bën pjesë gjithashtu edhe një trajnimi mbi ndotjen e ajrit, ndryshimeve klimatike dhe aktivizimit mjedisor.